Jetoj këtu me besë, me tradit e bajrak Me kanon e me leq, me fis e me qak Ku dhe guri është i amel, ku dhe veni ka tjall Dhe ku njët pushta, ku në konak lin jall Dhe ku shtrot sotra, fillon zet votra Ku pika më e top, me morale nërë është motra Red and black, I dress ego on my chest Këtë se bit in Albania Keep my head up high, for the flag I die I'm proud to be in Albania Red and black, I dress ego on my chest Këtë se bit in Albania Keep my head up high Banges, trei lăsare, superstare, Tim Murati,
Hela. Hela. Hela bukur të rritë të tura, të duhet e me të atërë të të tërë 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 të E ca un birto pentali, Dorixala lo soltale, Dorixala falso il ballo portiere. Mirpa lo sognerà Fidal, farà Fidal. Dorixala. Ca ritur to Robbei a tenne top nga futbollistët e Greqisë në fazë të portelu nga prapa, nga kapi Mirpa Jaçi në fund nuk ka arrit ta konkretizoj të rastë një gol të shënuar vetë të më një vetëm rivën nga Gjani. Një rast tjetër i 100% nga për kukandesha në stakumit kërtan që valstafa Kipria ka rritur të bërë kampionin Evropian Greqin në rezultat të në një Kipria së në fitore që në kampionin Evropian në kreqitetin qital në kolët e sënuar nga Edvin Murati në minutën e 30 në kolët e sënuar nga Adrian Alia në minutën e 10 Jetoj këtu me bes, me tradit e bajrak Me kanon e me leq, me fis e me qak Ku dhe guri është i amel, ku dhe veni Ka tjall dhe ku njët push Kur konak, jin jall dhe ku shtrot sotra Fillon zet votra, ku pika më e top Me morale nërë është motra Red and black, I dress Igor on my chest Këtë se bit in Albania Ima hera pa